Nga mbjelli ardhis dhe krijimi i verës, e deri tek etiketimi i kontenierve përfundimtar, vendi ynë pritet të zhvillohet edhe më tej në këtë sektor. Një vëmendje veçantë është drejtuar ndaj zhvillimit të këtyre produkteve në projektligjin e depozituar në kuvend për aderimin në marrëveshjen për themelimin e organizatës ndërkombëtare të vreshtarisë dhe verës. Shqipërisë do të vijë në dispozicion 1000 ekspert për dhënien e konsulencës në zhvillimin e vreshtarisë dhe verës cilësore sipas standardeve. Shqipëria si vend prodhues dhe konsumues i rrushit dhe verës do të marrë informacionin dhe asistencën e nevojshme për të zhvilluar rregullore për harmonizimin ndërkombëtar të praktikave dhe standardeve ekzistuese, për të minimizuar barrierat ndaj tregtisë, për të promovuar prodhimin e qëndrueshëm, si dhe për të mbrojtur konsumatorët. Shqipëria pritet të përfitojë si në zhvillimin e sektorit brenda vendit, por dhe shitjen e produkteve ndërkombëtarisht. Ky projekt ligj mirëpritet nga specialistët në vend, por konsiderohet i vonuar. Më mirë vonë se sa kur, edhe mendojmë që ky ligj do të sjellë një rregullsi sa i përket tregut të verave në Shqipëri dhe duhet të mbrojë origjinën e produkteve tona. Aktualisht ky sektor vuan njësoj problematikash nga krijimi një kadastre të plotë të vreshtarisë, por dhe certifikimi përfundimtar i produktit. Ulush Susaj, profesor në Universitetin Bujqësor të Tiranës, tregon se teknologjia në vend nuk i plotson kriteret. Është totalisht jashtë kuadrit ligjor dhe jashtë teknologjive bashkohore. Vreshtaria shqiptare, si asnjë lloj tjetër vreshtarie në rajon dhe në Europë, i mungon totalisht themeli i industrisë së verës. Me aderimin në këtë marrëveshje, Shqipëria do të ajrnohet me standarde të harmonizuara dhe të pranuara ndërkombëtarisht për prodhimin e produkteve të vreshtarisë dhe verës. Problem ky më parë që ka ndikuar dhe në situatën e eksporteve shqiptare. Po ta morësh sot raportin e eksport-importit në vend, e ke diku 1470. Do të thonë për 1 litër vend që shesim ne shqiptar, blejm 470 nga jashtë. Ne kemi asi të prodhojmë, po ta shprehim në litra, mund të prodhojmë në vera cilësore rreth 40 milion litra. Dhe që mundet që 50% e kësaj sasie mund të drejtohet eksportit. Shqetësuese për prodhuesit shqiptar mbetet mbi zotërimi verave të importit, ku në shifra jo zyrtare ekspertët e sektorit thonë se kjo sasi vere zë rreth 70% të tregut. Ata sugjerojnë shikimin e kuotave të importit.